Ne kështu rikthehemi sërish në studion miqtemi me Parisin e bukur të Gjensilës që na përcjell ka shkëndshëm këtë këngë. Një nga yjet e Bolshoit, Olga Smirnova, u largua nga kompania për shkak të pushtimit rus të Ukrainës dhe në vend të kësaj do të kërcej për baletin kombëtar holandez sipas CNN. Lëvizja vjen pasi balerina e lindur në Shën Peterburg denoncoi pushtimin rus të Ukrainës. Me anë të një deklarate, baleti kombëtar holandez tha se Smirnova ishte e mirëpritur me krah hapur. Ajo pritet të bëjë deputimin e saj atje me vënia në skenë të baletit e Raimonda, premier në fillim të prillit. Kërkoj ndjesë. Smirnova u bashkua Bolshoit në vitin 2011 përpara se të merrte role kryesore në shfaqjet e liçenit të mjellmave dhe Giselle ndër të tjera. Që atëherë ajo ka bërë turne ndërkombëtare me trupën dhe është shfaqur si interpretuese edhe për Teatrin e Baletit Amerikan dhe Baletin Shtetëror të Vjenës. Smirnova, gjyshi i së cilës është Ukrainas, shkroi në Telegram se kundër luftës jam me gjithë shpirt. Kur nuk ka menduar se do të turpërohem nga Rusia, thekson ajo. Kam qenë gjithmonë krenare për rusët e talentuar për arritjet tona kulturore dhe sportive, por tani ndjej se është vënë një vijë që ndan para dhe pas. Kush do ta kishte menduar disa javë më parë se do ndodhte e gjithë kjo? Ne mund të mos jemi në epiqendrën e një konflikti ushtarak, por ne nuk mund të shndrojmë indiferent ndaj kësaj katastrofe globale, thot kështu Smirnova. E kemi përmendur shpeshherë lufta, po shkatron gjën më të bukur, talentin, artin, muzikën dhe gjithçka tjetër. Mirë, me Amla do të jemi tani me Aler Band dhe Klea Huta.